Linda. Tomona. Ai, pe që kështë dalë a fati? Pobre, shumë shpejt. Me të një zetin para me ndoje. Mune që sa e para qita? Inshallah, zotë sa heri heki qatë se jam lodhë më me ta. Ti ke bërë përvoj, ti ke mësu bolë. Unë jam kërkund, veç se do të para qesë. Edhe ti ke po përvoj, për ca të nërë po jenë? Për dyta. Si dihet, ndështë që sa heri më në këmë edhe këzohi. Inshallah. E që do ty si do që tjetë. A ishte referente e ndë aty? Po, po, unë që sa e paracita. E, super, shkua të paracita. Hajt, shjevi, qa. Tung. E di a e paracita? Po. Shola, e kërim që sa here. Shola. Hajt, shjevi, tung. Hajt, tung, shjevi. Mirë dita, Anita. Oh, mirë dita, profesor. Jeni mirë? Mirë falënderit. Profesori i mikrobiologjisë. Ti këj kam e një problem tash edhe pak. Qërë ti këtë që di që? Hajde të shkojmë. Më së tata kolë pra. A shpirë? Gata. Gati? Këto dit ka filluar afati i ri i provimeve për studentet në Universitetin e Prishtinës. Edhe pse në kushtet të vështira studentet shpesh pa rrymë dhe pa ujë, ata përsëri ishin tubuar sot për t'i paraqitur provimet e tyre. Një disponimi mirë zotron në Universitetin e Prishtinës. Halosh! Ha, erda? Ue, pite me spanaq! E valla për hatër tonin u qova me bo pite. Disha që ta kona e thash vjene lodhëm në prej fakulteti, thash hajta bëj pite që të vratë. Valla e paske qëllu. A u lajmru mami? Po, lajmru, në ishin bashk me Dajen Petrete, me Halën Mine, babi. Ishin dalë për me prit në aeroport Dajen na frem. Pashëm ka marrë mami me fame, zisë po brezë. Niki një me u lajmrua, më sire. Poni me u lajmru, tha, si të vjenë, një talë të më lajmruat me njëherë në telefonë. Ta se diçka urgjentisht që apët june. Po, valaj. Po, për provim, shka bone? E paraqita. Edhe? Tanën e kam. Hajde, ishala e je. Po, mare e je, që shja e ish. Ishala, valaj, të më kam urgjit. Po, shkoj për thiri një që. E, mos u largo, diku largë. Po, ditja për gjysore, bot, gati, mos u bona.
Halo, Niki. Unë jam. Qa bune? Ku je kështu? Më gatoj halat e që më kithir? Po? Okej, me njerë po vi. Okej, hajtë. Tungë, qa. Gjë këto. Unë nuk e kam marrë në shkrimim se nuk kam qenë 3 herë në ligjërata, edhe pse kam pasur arsye për të cilat profesori i fiziologjisë nuk dëshiron të dëgjoj. Ndërsa po njëti profesor nuk ka qenë 4 herë në ligjërata, dhe për të nuk po ka problem. A do dikush edhe atij të mos i jap në shkrimin? E dim, e dim. Kjo është 9-ta apo 10-ta e këtij lloji në këto ditët e fundit. Në gjë e këta, në grupin tonë, djemët mezi po japin provimet, ndërsa femrat nuk po ja huqin. Femrat. Mos tua njësë është ashtësi. Si që duket, problemi është, ah, si kur të isha vajzë. Haj, shkujtë e këta? Të shkoj. Babim. E? U lajmërun nga Shkupi. Aeroplani nuk ka mundur të aterojnë së Latin për shkak mjekës. Bashkë me Dajnë Petrit kanë shkuar në Shkup. Desha të shkoj edhe unë të presafrimin, po ti e di për të mirë se unë nuk kom pasaport. Halosh, a ka në isan me pi bre? Po, ka Tomel, shire ku mljom në frigorifer. Tomel, s'pë du Tomel. Coca-Cola për du, ose diçka që ma e ikë gjumin. Coca-Cola. Po ti nesër në mëngjes ke problem, eh? Më mirë shko po shoflej. 2-3 orë më shumë cim nuk kanë rëndësi, po t'i shkop, po shok, ne. O s'po merë gjumi, babi. Bilet a shpletoj edhe pak. Mik me halushin, e kum lonë në Coca-Cola në dolap që aty, shko merë. Kulli ka problemet e veta me këto provime. Shurën e mirë që i therë që ashtu. Po, mëj modër, po, nuk i therë gjë. Te ke pundita nuk është ashtu si i thashun. Nëse kam cuar, atër kam cuar diri sët. Nëse rri pa gjumë tër natën, gjoja, duke mësuar, edhe shkon njësër e lodhur në provim, atër do t'ja vëdhon edhe ato që i kam cuar diri sët. Për patë si shala jo. Yes! Kurje, vjeçe. Kurje,
Vjeshtje. Në kabinet? Prap një nga një kompjuta? Mjaft të lutëm të mbajmë në amfiteatr, po së pranoj. Hej, Nita! Alo, Urna? Jo, nuk jo mama, unë jëm halla e Anitës. Krishnik, a jeti? Shabone, a je mirë? Jo, bre, Nita, shku në provim. Zdi vla shka o bo me tatë, nuk u këty deri qëtash. Ku me ditë vla ka me siguri shumë kësi parë student, a mu pyta, zotit a di. Po, a ki farë porosie për ta? Mirë dhe nëse vjen tash, unë i tregoj që ke thirë. U bo. Haj, ditën e mirë pra. Tung. Shqitja. Eke, të përës. Ka pash. Ka. Ej, urime. Deqa? Deqa. Mita beqiri është në. Urime në zirë. Sukses shumë. Shabone, sukses. Urime. Dara zirë shabone. Bash. Ate shabone. Ate. Hem. Nuk më kujtove ka ebre. Edhe t'jende nuk e pas këtë në provimin, a? Jo. Një mirë. Ullë. A kjo të suar? Po, me ndaj që po. Ma pëndesin. I pas këtë duar dhe fëtot, në? Këtë trenë. Po duk shë lodhur. Me sigurin ke fjetur mirë.
Këti si me ndonë ju të rritë të kërën i fakultetin? Gjithë nga të rrënë të zhjuar. Duke bërë dashuri në përkafiterie, ku ta di unë se ku. E pas të jakohen, i thoni profesori i poshtër. Mirë, mirë, s'ka që. Të filmar. Zgjidhe të kitë. Virusët, kokët dhe antibiogramë. Mirë. Filo me pyetjen e tretë. Antibiograma është metodë në bazës e cilës përcaktohet efekti i një antibiotiku ndaj një mikrobi. Si metodë ka rëndësi të madhe në mjekësi për arsye se kur luftohet një mikrob, gjejmë antibiotikun adekuat ose specifik. Antibiograma... A je e sigur se është kështu? Po, profesor. Ska gjë. Shihet se nuk je e sigur në këtë pyetje. Vazhdo me pyetjen e parë. Profesor, jam shumë e sigur se është kështu? Nuk është të më ashtu si thua ti. Vazhdo me pyetjen e parë. Po, profesor. Do thash vazhdo me pyetjen e parë. Cila ishte? Apo, virusit. Nuk po pëlqejnë shumë diskutimet e kota. Virusët ndahen në adenovirus dhe arenovirus, varësisht nga prezenca e adenës dhe arenës në përthamën e tyre. Virusët që në përthamën e tyre kanë adenën, atër quhen zovirus, ndërsa virusët që në përthamën e tyre kanë arenën, quhen fitovirus. Rita, që është me ty, kështu Rita? Pse, profesor, a nuk është përgjigje kjo? A nuk quhet virusi që në përthamën e ti ka arenën, fitovirus? Nuk mund të them se nuk është ashtu, ama, disi nuk je sigurt. Profesor, jam shumë e sigurt në këtë që po them. Sigurisht që ti mendon se je shumë e sigurt. Mirë, po unë nuk them ashtu. Nuk ke siguri të 30 zëri. Unë e di kur studenti është i përgatitur. Pastaj, mjekësia është profesion shumë serios. Nesër nga ti varet, jeta e shumë njerëzve. Kolege e nderuar, duhet të jemi shumë të sigurt dhe shumë serios në këtë profesion. Unë nuk mund të toleroj ta kaloj një studente e cila nuk është shumë e sigurt në atë që e thot. Profesor, unë kam mësuar një kohë shumë të gjatë për këtë provim. Dhe duke marrë parasysh faktin se kjo është hera e tretë që po hyj në këtë provim, unë jam më së sigurt në përgjigjet e mia. Pse Nita? Ti je re e bukur. Shih sa flokë të bukura ke, ha? Shiko si të shkëlqej. Besa, edhe e menqër jam jaftë. Ke notat të mira në landët tjera. Unë shpesh habite me ju, studentët. U kam thënë të gjithve. Nëse keni ndonjë problem me landën, thirrmo ni mua. Mund të takohemi dikun dhe të diskutojmë për gjëra që nuk keni të qarta. Të kam thënë edhe ty. Numerin e telefonit e ke. Thirrmo në çfarë do kohë dhe ku të duash. Këtu, në ndonjë kafeteri, në ndonjë motel, pse jo? Nëse të ka humbë numri i telefonit, prapë të avizit kartën time. Faleminderit shumë, profesor. Por unë nuk kam nevojë të takohem me ju. Unë kam mësuar një kohë shumë të gjatë dhe jam e sigurt se e njoh lëndën mirë. Dhe ju kisha lutur që të më lejoni të vazhdoj me përgjigjen. Unë dëgjova përgjigjet tua dhe të tregova se çka mendoj për ato. Prandaj nuk kemi çka të vazhdojmë. Por profesor, më vjen shumë keq. Miru pafshim dhe të dëshiroj sukses në afatin arshëm. Nëse e ndryshon me ndja, thërëm, jam i ka që më nështë dhe të lutëm, thërë Arben Misinin. Thank you.
Kesh fakultet. Ti sa po kishe shkuar. Linda më tregoj. Më tregoj edhe për provimin. Niki, besom nuk di si ndodhi. Të gjitha pyetjet i dita. Nuk di si ndodhi. Ai. Shpirt. Në rregull është. Në rregull është. Abit thash që i kom ditë të gjitha pytjet. Edhe fillova të përgjigje mirë. Por nuk di si ndodhi. Mërzoj, qka kom e bo? E di se ke mësuar. Po nuk mund të orë se profesori nuk ka kaluar. Edhe pse e përgjigjur mirë. Oh, 100 herë ju kam tregu se ajo është i poshtër. I poshtër. Pytni gjithë studentet e tjerë nëse doni. Kur profesori don t'arxoj studentin, ai mundet let. Edhe gjithmonë ka diçka që ai din që studentat nuk e din. Mirë dhe u morën vesh me Hallushin. Qetësou. Nuk u bë kiameti që se ke dhon provimin. Ai ish në shkofshim e jap tjera herë. Ai hall, ju më lodh mo. Hera e tretë që po hyj njëjtin provim. E me siguri edhe herën tjetër ku ma bë kështu e tjetrën e tjetrën e... Për këtë të thëjët mosdilje, të shfrëzaj ikon maksimum, e ti vërts. O, babi, nuk po kupton. Beson që kom su, edhe e di që kom su. Nuk po du mi abo qefin as vetit e as juve. E di që edhe ju jenit prengosun. Po edhe unë kisha pas dëshirë mos kishë ndodhë kështu. Mirë. Nëse e shumë e sigurt që kem suar, atëherë, pse s'kërkon komision? Ha? Komision? Po, pra, me provu. Veç, nuk e di. Bac, pelojmë tash këtë pune, le të shkon Nita pak, le të pushon se përmdo këtë që është lopë. Folim masanej për këtë punë. Mirë, mëj motër, mirë. Hajtë me Hallushin. Thank you.
Alo, besa. Qka bëne? Që... Mirë. Ku je? Deri kur? Ndëgjëm. E kam një probleme desha të pisedoj me ty. Sa është ora tash? Mira, mund të me pra më taku për një orë. Në regull? Fajmë deri të shumë. Hajte. Ke biseduar në fakultet me dikë për këtë problem? Me Kent, për shembull. Pa me dekanin, apo me dikë tjetër? Jo. Nuk kam marrë kuzim deri tani. Po besa edhe po të shkoj dhe të bisedoj me dikën nga dekanati. Me siguri se do t'i besojnë profesorit, mua jo. Dhe në fund, mua do të mbetet turpi. E çka thon prindrit tu për këtë problem? Aty edhe qëndron problemi. Nuk po kam dëshirë që ata ta dinë se si qëndron puna. Ti e di që babi është nervoz. Shumë po friksohem mos po ndodhë diçka e keq. Ai Krishniku? Çka? Ai ke treguar Krishniku? A ti ti tregoj? Nuk mund ta paramendoj se si do të reagonte. Nita, ti duhet ballafaqosh me këtë problem. E di. Po besa, kisha pas dëshirë që ky problem të zgjidhet brenda në fakultet. Tek e fundit, kjo është problemi i fakultetit. E studentët a e din ata se profesori kushzon në këtë mënyrë studentët? Po, e din të gjithë mirë, po askush nuk guxon të ndërmarrë diçka. Të gjithë friksohen se mos ju hakmerret profesori disi. E qka do të bësh tash? Qka? Provimi. Po nuk e di. Babi po më tha të pyte me komision. Shumë ide e mirë. Thu? Edhe Krishniku të njëjtën gjë po ma propozon. Në fund fundit, ashtu edhe do t'ja bëj. Nita, unë nesër do t'vi në fakultet. T'kujtohet atë reportajën që i kam në student. Do t'ja anketoj studentët, do t'i... Do të shohë, do shta del diqka, ha? Por ti, nëse brejnë gosë, ka lanë edhe kjo. Atë pinë edhe diqka. Ok. Kamarier? Qka më ndoni ju? A keni ndë një vrejtje për punën në fakultet? Vrejtje? Pa i së pari unë desha të paraces një provim, ndërsa në administrat nuk është askush. Ka shumëra është 12, e ata duhet të punojnë deri në orën 1. Pastaj mendoj që metodat janë pak të vjetruara. Për shembull, për një lëndë, ne duhet të mësojmë shumë gjëra teorike, të cilat shumë pak hynë në punë.
derisa në vende tjera të njëjta gjëra mësohen në mënyrë praktike dhe më efektive. Faleminderit. Po ju çka mendoni, a ka ndonjë problem tjetër në fakultet? Paj, si të them, flitet nga njerë për ndonjë profesor se i ka fistrajtuar femën, po mendoj studentët. Mirë, po mua nuk më ka ndodhur një gjë tillë. Dhe nuk mund të them për ndonjë profesor. Ju faleminderit. Por desha edhe diçka. Mendoni si ka korruptim në fakultet? A mendoni se mësimdhënësit ndonjëherë kërkojnë holla për ta kaluar provimin? Ndoshta ka. Unë nuk njoh dikën që ka kaluar në këtë mënyrë. Mua nuk më ka ndodhur asnjëherë kjo. Ju faleminderit shumë. Fani Ivanova. Jo, jo. Kalo shumë mirë. Me të mirën. Me të mirën. Kalo shumë mirë. A përfundum këtu? Po, tash do të shkojmë në atë klasën ku është kutia e vrejtjeve, të shohim çfarë vrejtje kanë atje. Shkojmë. Besnika, jemi gati? Çka mendoni? Çka mund të na thoni? Cilat janë ankesat më të shpeshta në fakultetin tuaj nga ana studentëve? Studentët zakonisht ankohen për metodën e punës. Pastaj mundohen dhe kërkojnë që të ndrojnë mënyrën e ligjëratave nga ana e profesorëve. Kërkojnë të ndryshojnë mënyrën e testimit të studentëve, njëjtë nga ana e profesorëve. Ankohen për vështirësinë të profesorëve. Pastaj kërkojnë laboratore sa më të mira, punë më të mirë praktike në klinika dhe laboratore. Për punën administrat, për kushtet që i kanë në konvikte. Ja këto ishin. Çka mendoni, a ka korrupsion në fakultet dhe a ka keq trajtim të studenteve nga ana mësimdhënësve? Ka raste kur studentët ankohen për korrupsion të profesorëve. Mirë, po nuk e di këto akuza sa mund të jenë serioze, sepse ne deri më tani kemi akuza vetëm të shumta për disa profesor, e jo për ndonjë profesor të caktuar. Sa i përket keq trajtimit të studentëve, zakonisht mashkujt kur bin nga provimi ankohen se dhe thonë se femrat i kalojnë provimet shumë më shpejt për shkak të lidhjeve që kanë me profesor. Edhe pse unë nuk e di se ne nuk kemi ndonjë ankesë nga ndonjë femër që ka bërë për ndonjë profesor të caktuar. Por është problemi edhe tek studentët, sepse mund të shihni edhe këtu, ata asnjëherë nuk nënshkruan në ankesa, por vetëm me disa iniciale, do shenja, edhe pse ne jemi deklaruar se nuk do të publikojmë emrat e tyre, por mendoj se edhe ata kanë frikë nga ndonjë akmarrje tyre nga ana e profesorëve. Yeah, I'm fine. Yeah, they're gonna arrive there in 10 days. Yeah, everything is okay. We got visas and everything, yeah. Okay? See you later then. Bye-bye. Sa keni bashkëpunim me dekanin, gjithsesi çka bën dekanati në zgjidhjen e këtyre problemeve? Me dekanatin deri tani kemi pas raporte shumë të mira, sidomos dekani na ka ndihmuar shumë dhe na ka premtuar se do t'i ketë parasysh këto ankesa, këto vërejtje të studentëve dhe do t'i shqyrtoj. Edhe një problem e kemi zgjedhur me dekanin, ato që ceka studentët që janë ankuar më së shumti për laboratore, punë më të mirë praktike në laboratore dhe klinika. Po, mendoj se studentët në këtë anketë të janë sa më të kënaqur. Besoj se edhe në të ardhmen do të kemi bashkëpunim të mirë me dekanatin. Ju uroj sukses. Faleminderit. Faleminderit. Si kemi punë në provinë? Zoti dekan, me sa kuptova unë nga bisedat me studentët, disa prej problemeve në fakultetin tuaj janë korrupsioni dhe keq trajtimi i studentëve në fakultetin tuaj. A ekzistojnë këto probleme dhe çka keni bërë ju që t'i shmangni ato? Të dy këto probleme janë shumë serioze dhe nuk kisha dashur t'i kem prezente në fakultetin tonë. Deri tash nuk kemi njohuri për raste të tilla, s'paku askush nuk është ankuar. Mirë, po rregullat e fakultetit janë shumë të qarta. Nëse ndonjëri prej profesorëve zihet në flagrancë çat korrupsionit apo duke kështrajtuar studentët apo çfarë do kështrajtimi tjetër, masat e fakultetit do të jenë shumë të ashpra ndaj këtyre mësimdhënësve. Ju faleminderit zoti dekan që pranua të bisedoni me ne. Ju falënderoj.
A është tregu besnik? Tani, desha të bisedoj diçka privatisht me ju. Pardon. Jo për kamerë. E kam një shoqe e cila është studenti këtu në fakultetin tuaj. Dhe këto ditë për herë të tretë ka rënë në provim. Ajo më ka thënë se profesori i saj e ka kushtëzuar. Besoj që më kuptoni për çka duhet të them. Nuk kam dëgjuar për këtë rast. Pse nuk ka ardhur të bisedoj me mua? I kam thënë edhe unë, mirë po ajo friksohet se profesori i saj do t'i hakmerë disi. A ka arsye të friksohet ajo për këtë? Natyrisht se jo. Let vilet bisedoja me mua. Dhe në qëfëse konstatohet një gjë e tillë, atër do të marrin masa shumë të ashpër ndaj ti me simulaci. Mirë po, në qëfëse konstatohet e kundër ta se aja ka bërë këtë të arsytoj më spunën e saj, atër që ndodhë shumë shpesh. Atër nuk di qëfar t'ju them. E një shumë mirë, zoti dekan, e di që ajo po e fletë të vërtetën. Atër, letë vitonë. Gjithësësi letë vitonë e do të bisedojmë për këtë qështje. Mirë, Nita. Qëka e këndër men të bështash? Do të pyte me komision. Ai nuk e këndër men të më kaloj. Po shpresoj se me komision nuk ka qëfar të më bëj. Mirë e ke. Edhe mua më duhet ja bëj ashtu. Hej, Linda. Që yll ka me agronin. A ke ndëgjuar se kjo e ka dhënë provimin në mikrobiologi? Po, a? Po, a e di si? Nuk është e mundur. E kam parë duke u futur në kabinetin e profesorit. Edhe ka qëndruar aty bukur një kohë. Ndoshta nuk është e vërtetë. E vërtetë është. E ka parë e pastruese që punon pas ditë. Linda, unë i kam disa punë. Qëfar e ke ndërmend të bësh? Do të ri edhe pak. Mira, atëherë unë po shkoj. Shire. Tung. Nita. Hej. Si? Tungë besa. A e mirë? Kam diçka... Qka? Qka ti? Foll. Kam diçka shumë interesante për të reguar, po foll ti e pare. Jo, foll ti. Unë jam gazetarja, urdhroni. Mirë. Ndë gjo. Një vajzë në fakultet e kishtë edhe në provimin e mikrobiologjisë. Por po thonë se i ka pranuar kushtet e profesorit. Sa mund tjetë kjo e vërtet? Po, nuk e di, të gjithë fakultet kishin të gjuar për këtë. Po, edin si. Unë mendova, si kur të vjeti edhe një herë në fakultet, dhe t'ja anketosh edhe disa studenta tjerë, e ndërta edhe këtë vajzën, Ylkën. Po, them, do shta kishin mundur diçka të të bëllojnë më shumë për të vërtetën, për profesori. Po, që është problemë, unë vijë në fakultet, anketoj atë vajzën, po, mund të më garis edhe në ty? Si po, mendan. Të t'anketoj edhe ty? Ti mund t'i ndimash të vërtetës. Nita, ta shumë kam për të treguar atë lajmin interesant. Dje isha të dekani dhe bisedova për ty. Për mua? Jo, jo për ty personalisht, por për një shoqen time. Aha. A i më tha se ti, a i shoqja ime duhet të shkoj vetë të dekani dhe të bisedoj për këtë problem. Besa, ti e din që nuk përdua ta bëj këtë punë të madhe. Mm-hmm. Nuk po kam dëshirë ta kuptojnë të vërtetën prindërit, kreshniku, edhe njerëzit e tjerë. Por të gjoni ta, dekani më duk njëri i mirë dhe besoj se i tha me gjithë mendat të fjallë. Edhe tha që nuk mund t'ja këmerët asni studentis për këtë. Ai besaj, mund të thët ashtu e mund të dhe t'i ndryshoj fjallët. Edhe mua më duke dekani njëri i mirë, unë e kam profesor, por... Për jetë të ruajtje se namit të profesorit dhe të fakultetit, a i mund të mos më besoj mua, apo të mos ndryshoj asgjë.
Tash për tash nuk mund të them asgjë. Mirë. Më premto se do të mendosh për këtë. Okej. Rekut. Po të premtoj. Edhe unë po të premtoj se do të vi, bisedoj me ju këtën. Okej. Mirë, atër unë përshkoj tash. Mirë. Më lajmëra. Okej? Ajë, qo. Ma, jo, po të përqirë. Po, hajë. Njësër, Të dy këto probleme janë shumë serioze. Dhe t'ju them të vërtetën, nuk ishim pasur dëshirë t'i kemi prezente në fakultetin tonë. Deri tash nuk kemi ndonjë njohuri për këto raste. Gjithsesi nuk është ankuar askush deri tash. Mirë po rregullat e fakultetit janë shumë të qarta. Qëse ndonjëri prej profesorëve zihet në flagrancë çat korrupsionit, apo ka kështrajtuar ndonjë femër, gjithsesi student, jeni duke gabuar, zoti dekan. Unë mund ta marr me mend se kush ka mundë të shpif. Me siguri ndonjëri nga ata student që nuk mundohen të mësojnë. Ata student që mendojnë se u aqes notat kështu, këtë. Si që bëjë shumë kolegë të mi. Unë kam shumë letë që të vë numra pa vlerë për indekse studentëve. Por unë të nuk e dua. Ankesat vinë nga studentët, e jo nga studentët. Them se jam i ndershëm dhe si tillë të vazhdoj të mbetem edhe pas këtyre shpifjeve që më bëhen. Ne kemi prova për këtë punë. Një ishte një grup gazetarësh dhe u interesua për këtë çështje. Vetëm duat ju them se duhet të keni shumë kujdes. Zotë dekan, nëse ato studente mendojnë se u kam bërë ndonjë të padrejtë, le të urdhërojnë e të thirrin komision. Le të shehë edhe komisioni se kush e meriton, kush jo. Rregull. Le të mbetet ashtu pra. Jeni të lirë. Ju faleminderit, zotë dekan. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Gjiro se mduket kjo është ajo vajza. Një moment, lutem. A mund t'i bëj një pyetje për Tavanishin? Nga disa anketa që bëra me studentët e këtij fakulteti, mësova se ka një problem. Mësimdhënësit shpesh i kushtojnë studentët për të kaluar provimet. A mendoni se ekziston ky problem? Edhe unë kam dëgjuar që disa studente ankohen në profesor dhe në gjëra tjera, por unë personalisht nuk kam ndonjë vërejtje. Por me gjithatë pranoni se problemi ekziston? Ndoshta, nuk e di. A jeni ju e sigur që nuk keni probleme të këtilla? Jo, pse? Një moment, faleminderit. Këtu e keni vizitkartën time. Nëse keni ndonjë gjë të më tregoni, atëherë më lajmëroni. Kande. Mund të hene. Nuk dihet ende. Vetëm të konsultohem.
Më vonë do të më tregoj rezultate. Për më rancirë se unë përgjigja në të tri pyetjet shumë mirë. Se komisioni në beti knaqër. Të një anë ndë duke përseduar me profesorin, si duket ajë nuk pranon të më kaloj. Shkojmë. Ajde. Zoti dekan, sjelljet e ti nuk mund të kuptohen ndryshe. Pas kështu si që thash. Nita, unë ty të respektoj. Ti e studente e mirë. Mirë për këto nuk jam fakte. Shumë situatë problematike. Baset të shdukur vetëm ty. Për zoti dekan, qëherë fakte shkërkoni? Nuk di, si dhe qoftë unë do të bisedoj edhe njerë me profesorin, pastaj do të bisedojmë edhe ne bashk edhe njerë. Urdhrani! Betëm sa të mbaroj bisedën. Zoti dekan, edhe unë erdha të flasë për të njëjtin problem për cilin kanë ardhur këtu. Urdhrani! Unë u detyrova. Erdha të dëshmoj për marrëzitë e profesorit të mikrobiologjisë. Unë kam fjetur me të. Ai më ka kaluar në provim. Unë e kam nënën e smur nga diabeti. Më duhet kujdesëm për ta. Dhe mendova nëse dhe këtë herë bie nga provimi, atëherë do të ngatrohen punët shumë. Por, më vonë mendova, ai nuk ka të drejta bëj këtë. Leo, tribuna të djallë! Ska! Unë atje të hukë! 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 Alo, alo, bjerë, alo! E, në zonë të hukë! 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 Jo, jo, mamo! Urdhrani! Mirdita. Mirdita. Më falje, zotë të kanë. A më kërkuat? Po, Anita. Komisioni ka vendosur që në lëndën e mikrobiologjisë t'ju nëtoj me notën 10. Faleminderit. Urime, kolege. Shumë faleminderit. Ditën e mirë, zotë të kanë. Ditën e mirë. Faleminderit shumë. Ska që, e rëndësi është se atë e larguam. Ne të t'i largojmë edhe të tjerët që vinë si kë. Faleminderit. Hajde përshkojmë për ta qesë një pasër. Me gjitha të, vrejtjet e studentve shpesh nuk shkojnë në vesh të shurdhër. Një mëri vrejtjesht e studentëve drejtuar profesorit të mikrobiologjisë rezultuan në largimin e këtij të fundit nga fakulteti. Për TV1, Besa Kuçi.